Izraeli njoftoi se trupat e tij kanë filluar operacione toksore në Libanin jug perëndimor, duke zgjeruar kështu ofensivën e fokusuar deri më tani vetëm në pjesën lindore të kufirit. Më në veri, sulmet ajrore të Izraelit në Beirut kanë vazhduar gjatë natës me IDF-n që këmbngul se vrau një komandant të lartë të Hezbollahut. Grupi militant nga ana e tij ka vazhduar të lëshojë raketa drejt Izraelit. Me dhjetra të tilla janë regjistruar gjatë 24 orëve të fundit, ndërsa sirenat gjumuan mëngjesin e sotëm në veri të shtetit hebre. Sipas agjencisë së lajmeve Reuters, që kur Hezbollahu filloi të sulmonte Izraelin një vit më parë, në shenjë solidariteti me Hamasin, në përplasjet mes dy palëve kanë humbur jetën rreth 2000 libanez, shumica në javët e fundit. Ushtria izraelite e cilëson operacionin e saj toksor në Liban si të lokalizuar, të kufizuar dhe me objektiva të sakta, por ndërhyrja është zgjeruar që prej fillimit javën që shkoi. Sulmet ajrore të Izraelit kanë detyruar 1.2 milion banor të Libanit që të zhvendosen. Me situatën e krijuar, Turqia njoftoi se do të evakuojë shtetasit e saj nga ky vend përmes transportit detar. Ministria e Jashtme turke tha se anijet e marinës së Turqisë do t'i marrin turqit të cilët kanë kërkuar të largohen nga Libani. Dy anije me hapësirë të përgjithshme prej rreth 2000 udhëtarësh pritet të nisen drejt Beirutit. Procesi i evakuimit do të vazhdojë për disa ditë nëse do të jetë nevojshme. Turqia llogaritet të ketë 14.000 shtetas të regjistruar në konsullatën e saj në Liban. Ndërkohë, sipas Reuters, gati 2500 turq kanë aplikuar për t'u larguar menjëherë nga vendi.